Passimi tip per Orland. Avanti per Timil, Orland, Burmastron. Passimi tip per Anda, Munzia Tani, Orland. Në dy luftime. Arbalë Kali Shoshin, një mismatch ky Orland e ka mundësinë thua në portal. Do kryesiu lëvizje shumë e mirë ti. Idland provon me tabelën. Ala. Idland. Idland. Shkon me një. Është gjuajtja Idland i vëmendshëm e shpëton topin. Idland. Ka ndërhyrje. Idland. Pozita qendrore pro. Është për tren nga Sales nuk shënon. Ireland.